Xhamati nderuar, ajo që po ndodh sot në Gaza është kthyer në një funeral ose një varrezë të ligjeve dhe institucioneve ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Sot elhamdulillah që flasim neve ka pas një reagim i shumë pritur nga të gjithë banorët e globit, jo vetëm nga muslimanët, nga shtete perëndimore shumë të fuqishme siç është Britania, Franca, Kanadaja e vende tjera. Dhe ne themi elhamdulillah që ka akoma vende dhe ka akoma shpirt që të reagojë. Dhe ato reagime ishin një shuplak shumë e fortë ndaj gjithë atyre veprimeve zullumqare që kryen dita ditës me qindra ose me mira, me dhjetra mira të vrarë dhe viktimat pafajshme nga një luftë që nuk e kuptojnë sepse bëhet. Subhanallah. Këto reagime në vend që ta nxisin agresorin edhe zullumqarin që të filloj të tërhiqen nga zullumi, e kanë shtu akoma dhe më shumë dozën e zullumit. A keni pa që gjithë bota sot shikon edhe vlerëson, edhe i vjen turp kujtdo që jeton sot në 2025-ën, i vjen turp që shikon ngjarje të tilla që ndodhin në sytë e gjithë botës sot, që është bërë gjithçka afër, është bërë gjithçka kollaj, me sekonda merresh vesh edhe mirë kuptohesh edhe transmetohen edhe lajmet edhe të gjitha live në kohë reale, subhanallahu.